Ose po e vazhdon takimet gjithë përfshirëse për reformën zgjedhore, pas dy bashkëkryetarëve të Komisionit Posaçëm për të reformë, ka takuar dhe përfaqësues të opozitës. Për më shumë detaje do të lidhemi me gazetarin e A2CNN, Anesti Bajramemaj. Anesti, të përshëndes, atëre përfaqësues të opozitës do të takuan ditën e djeshme me kryetaren e detyrë të presidencës së OSB-s në Shqipëri, zonjën Clarisa Pastori. Një takim me dyert të mbyllura, por gjithsesi përfaqësuesit e opozitës kanë bërë të ditur pra se cilat ishin mesazhet në këtë takim. Po, Andi, OSB-ja ka pas një agjendë të gjeshur ditët e fundit, pas një letre të marrë nga dy bashkëkryetarët e reformës zgjedhore, zoti Enkelida Liberi dhe zoti Damian Gjiknur, që kërkonin asistencë të këtij organizate për reformën zgjedhore. Ata janë treguar të gatshëm dhe më pas kanë nisur takimet. Si fillim ata takuan dy bashkëkryetarët ku diskutuan me ta lidhur me zhvillimin e mëtejshëm të kësaj reforme, por edhe se si kjo reformë duhet bërë. OSB-ja ka theksuar që në takimin e parë se reforma duhet të jetë gjithëpërfshirëse. Të njëjtën qasje kam pasur edhe në takimin me zotin Bardhi, zotin Mediu, zotin Bylykbashi dhe zotin Vasili, që janë përfaqësues të opozitës, por që nuk janë pjesë e tryezës me bashkëkryetarët e reformës zgjedhore, pasi kërkojnë rikompozim të kësaj tryeze, pasi sipas tyre nuk duhet një aritmetik matematikore, një konsensus aritmetik për konsensus, por duhet një konsensus gjithëpërfshirëse. Dhe këta përfaqësues të opozitës kanë marrë nga OSB-ja sigurinë se reforma do të jetë gjithëpërfshirëse dhe ata do të jenë pjesë tryezës së të gjithë reformës zgjedhore për të pasur një reformë sa më të duhur për zgjedhjet e ardhshme që do të mbahen në vitin 2025. Mirë, le të ndjekim një pjesë nga ajo çka tha për A2CNN sekretari për çështjet ligjore dhe zgjedhore në Partinë Demokratike, Ivi Kaso. Shpresojmë deri minutën e fundit që të reflektohet vullneti i deputetëve të opozitës. Ju shpresoni që të zvendësohet zoti Alibeaj në minutën e fundit? Nuk reduktohet në çështje Alibeaj Bylykbashi. Është parimi. Opozita i zgjedh lirisht përfaqësuesit e saj. Siç i zgjodhi momentin e parë, i zgjodhi momentin e dytë, në tretin, në pestin, deri në fund. Të ndryshohet përbërja. Dhe i ka shkruar një shkresë zyrtare, po i ka shkruar një shkresë zyrtare zonjës kryetare të parlamentit, e firmosur nga 43 deputet që janë më shumë se gjysma e grupit parlamentar, janë shumë misadërmuese e grupit parlamentar, siç i shkoi për ngritjen e komisionit, të marrë të respektojë ligjin, kaq dumni. Të respektojë ligjin, të respektojë rregullorin e parlamentit. Nëse gjeti nuk ndodh, zoti Kaso do të thotë që të premten nuk do të shkoni. Po ku të shkojmë? Të ky komision. Po komisioni ngrihet mbas ligjit, mbas kushtetutës, mbas rregullores parlamentit. Qofse komisioni ngrihet sipas qefit, zonja në fjalë kalon e premte të shturën, mund doj ta mbledhin Surrel komisionin, të vendin Surrel, ta bëjnë komisionin. E qartë. Qofse e lëm tekave të majorancës, mund të heqë dhe Aliberin dhe të caktoj Bledi Çuçin, kryetar nga opozita. T'ja pranojnë dhe atë. Anesi, duke më dalur të ajo që tha në fund pikërisht sekretari për çështjet ligjore dhe zgjedhore në PD-në Ivi Kaso, puna përmbajtësore rifillon në të premten dhe përshpejtohet në javën e ardhshme, të paktën këtë deklaroi pikërisht kryetaria e OSB-s në Tiranë. Po, kryetari OSB-s në Tiranë ka deklaruar se puna duhet përshpejtohet, po ashtu edhe zëra nga majoranca dhe nga opozita kërkojnë gjithashtu përshpejtim të punës pasi koha nuk është në favor të tyre. Por ditën e premte që është mbledhja e parë, duket se do të jetë betejë e parë mes opozitarëve pasi një pjesë e tyre kanë deklaruar se ata nuk do të marrin pjesë, siç edhe zoti Kaso e tha ditën e djeshme në ditar në A2CNN. Sipas tyre, nëse nuk do të merren parasysh kërkesa për rikompozim të reformës zgjedhore, atëherë prania e tyre është e kotë pasi ata e quajnë farsë të gjithë atë çka do të prodhojë ky komision i reformës zgjedhore. Kujtojmë këtu se 43 deputet të Partisë Demokratike i kanë dërguar një letër Lindita Nikollës që në muajin tetor ku kanë kërkuar përveç se zgjatja së afatit që të reformës zgjedhore pasi afati i reformës zgjedhore mbaroi para pak muajsh dhe më pas u votua në parlament për zgjatjen e këtij afati me 6 muaj të tjerë, edhe pse nuk ishte zhvilluar asnjë mbledhje komisioni dhe nuk ishte bërë asnjë punë, sërish parlamenti nuk pranoi që të ndryshonte përbërjen e komision të reformës zgjedhore.
Partia Demokratike, grupi parlamentari drejtuar nga Gazmend Bardhi, ka kërkuar që në krye të herës që të ketë një bashkëkryetar të ri, pasi ata nuk përfaqësohen më nga Enkelia Deri Bej, pasi siç dihet situata në Partinë Demokratike, tashmë janë disa pjesë të Partisë Demokratike si në parlament, por edhe jashtë parlamentit, ku Ali Bej është mbështetës i zotit Luzim Pasha dhe është jashtë grupit parlamentar që drejtohet nga Gazmend Bardhi, por edhe mbështetet edhe nga zoti Berisha. Sipas 43 deputetëve që kanë firmosur shkresën që janë dorëzuar në parlament, kërkojnë përveç zotit Ali Bej që të ndërrohet me zotin Erd Bylukbashi, por të ketë edhe ndryshim të përbërjes, pasi në një prej anëtarëve që ka qenë në sesionin e kaluar në reformën zgjedhore, është Grita Duma, e cila tashmë nuk është më deputete, por ajo nuk është ende nuk është zëndësuar. Ky është ngërçi që ka lënë pezull për muajt e fundit mbledhjen e komisionit të reformës zgjedhore, por jo vetëm ky, pasi në muajt vitit të shkuar, reforma zgjedhore nuk është mbledh edhe për arsye të tjera të mosmarrveshjeve mes majorancës dhe opozitës, si për kalendarin e punës, por edhe për çështjet që do të diskutoheshin, pasi ka ngjecur në pikën ku ekspertët duhet të sillnin raportet e tyre rreth propozimeve që u bën nga të dy kampet. Pra ky është ngërçi pse ky komision ka qenë i rëndësishëm, komisioni pra i posaçëm për reformën zgjedhore ka ngjecur për rreth 2 vite. OSBE, siç e theksuam në fillim, ka vazhduar takimet gjithëpërfshirëse, por ka deklaruar se do të ketë takime të tjera gjithëpërfshirëse për këtë reformë kaq të rëndësishme. A kanë agjendë pra në ditën e vijim takime të tjera prezenca OSBE-s? Pritet që edhe në ditën e vijim të ketë takime edhe me aktorë të tjerë si brenda parlamentit po edhe jashtë parlamentit, pasi prezenca e OSBE-s në Tiranë e ka theksuar që në fillim që reforma nuk duhet të jetë vetëm brenda parlamentit, por të jetë më gjithëpërfshirëse, pra edhe të aktorëve e jashtë parlamentit, por edhe tryeza e reformës zgjedhore të ketë edhe këta aktorë jashtë parlamentit pjesë përbërëse të saj për të dëgjuar të gjitha mendimet që reforma e fundit që do të bëhet të jetë më e mira dhe të kemi një zgjedhje sa më të ndershme në vitin 2025. Pritet që ditën e nesme të mbledhet komisioni për të parë edhe agjendën se si do të vijohet më tej dhe për të parë dhe ashtu se si do të reagojë OSBE-ja nga vendimarrja që do të ketë ky komision. Duhet theksojmë se si që ka ndodhur edhe në komisionet të tjera si të posaçme por edhe të përhershme, opozita e ka bllokuar këto komisione dhe nuk ka lejuar vijimin normal të tyre. Pra ditën e nesërme, përveç se mënyrën se si do të mbledhet ky komision, do të shohim edhe formën e sjelljes së opozitës nëse ka pas një tërheqje nga takimi që ka zhvilluar zoti Bardhi ditën e djeshme me prezencën e OSBE-s në Tiranë.